Në këtë biznes në rrugën Margarita Tutulani në afërsi të zonës së ish-bllokut të regjistruar ligjërisht si qendër masazhesh, policia zbuloi se ushtrohej edhe prostitucion. Kjo qendër e quajtur Megu Center ndodhet në katin e parë të një pallati 5 katësh në një blok banimi dhe pranë shkollës Petronini Luarasi. Për këtë qendër masazhesh, policia arrestoi 4 persona dhe procedoi në gjendje të lirë 5 të tjerë. Mes të ndaluarve dhe të hetuarve janë punonjës të këtij biznesi dhe administrator. Në pranga është vënë 28-vjeçarja Joana Koçi dhe 3 vajzat e tjera të moshave nga 21 deri në 26 vjeçe, punonjëse në këtë qendër. Përveç vajzave të arrestuara, një tjetër punonjëse 31-vjeçare po hetohet në gjendje të lirë bashkë me 4 klientët që u gjetën në qendrën e masazhit. Zbulimi i këtij biznesi u bën nga agjentë të policisë që u infiltruan si klient, kjo pas reklamimeve të shumta që bëheshin në rrjetet sociale. Shërbimet e masazhit dhe marrëdhënieve seksuale ofroheshin nga ora 11 deri në orët e para të mëngjesit të ditës tjetër. Një nga sloganet e qendrës që reklamuaj vazhdimisht është "Relaksi juaj, detyrimi ynë". Biznesi që administrohej nga 28-vjeçarja Koçi rezulton aktiv prej 10 muajsh, por banorët shprehen se në të njëjtin vend policia ka zbuluar edhe herë të tjera aktivitet prostitucioni. Pronarët e qendrës së masazhit disponojnë edhe 3 ambiente të tjera me të njëjtin aktivitet që po hetohen nga policia nëse edhe aty ushtrohet prostitucion. Gjatë operacionit të koduar Inside, seksioni për hetimin e trafiqeve të paligjshme sekuestroi 6 aparate celular, 351.000 lekë të rinj dhe 550 euro që dyshohet se janë përfituar nga prostitucioni.